Ta shumë të krahota politike, po në besoj që qeveria duhet jetë pak më e kujdesshme nga pozicioni që e ka, që një pjesë e deklarata tyre politike të mos konsideruar dhe mos shihen nga shqetarët si arrogancë politike. Kjo është direkt arrogancë politike, dhe në besoj që, si me thonë, nuk ju reflekton mirët të shqetari i Kosovës. E kuptoj që ka gorë politike dhe që jena gati në zgjede dhe që i ka me pas nevojë, si me thonë, me pas kështi edhe kësi majtas, djatas, sulme, goditje të vogla, shakoj, ngacmime mes pozitës, pushtetit dhe opozitës, por kjo është pak arrogancë, arrogancë e cila ne kemi pa që mundet në shumë raste dhe në shumë vende një arrogancë e tijet politike, pastaj një farforme është ndëshkus, po thëmë që do të këtë votë ndëshkim masiva, votë ndëshkuse për këtë deklarat, po nuk po t'inglon mirë, t'inglon edhe më pak mirë nga një pushtet që ka një fuqi shumë të madhe. Pra jemi të folë për një parti politike që i ka mbi 51% votave totale, dhe i ka 60% votave qytetarëve shqiptarë. E realisht, qeveria sotshme është e qytetarëve shqiptarë, kryesisht. Sepse veri s'kemi në e kompetencë të madhe, ku është pjesa më e madhe. Pra është 60% që të me qeni kujdesh si e trajton 20% opozitën, dhe mendoj që gjua ka mujtë me qenë ma ndryshe dhe nuk e ndihë mëngjë. Po në e poshtë edhe të copa tjera të intervistës e zonjes Haji. Kësha dhe është me lëshua dhe një, nëse ka mundësi. Po, të lutëm. Êshtë video 8 regjia nëse ka mundësi, lutëm, video nëmër 8. Po ti e di që shjetojnë këta bre? Këta dhe veshën e kanë krejt firma, apo kuptan? Po sinqerisht po, po. Ashtu është këta, jetë luksi kanë, nuk mund është Erman, sot me pas jetë luksi, me pagën që nuk sot nga institucionet. Do të me kalu ko, me i pa, dhe këta t'ju i dveshën, ndështë edhe me tesha firmato, edhe me vilan deti, edhe më susigurat që nuk ka. Erman, asë një prej ministrave të kabinetit qeveritar, asë një prej ministrave të kabinetit qeveritar, nuk ka bërë vila, duke kesh përdorur dhe tyrën zyrtare. Ta është që me thonë që shveshët njërë jo ka pak ju veshët dhe sa e parët për dhe Marokot, atin. Dikush ka që e me argju parën të esha, dikush së argjën. Ka të vërtet anë deklaratën e ministës që ka njërës këtu të cilët ka bo pasuni e cilëja në sytë tënë është fështirë me u kuptu nga. Ashtë në përputi me të ardhërat? Nuk, se di unë, se si a di ardhërat se cilit, po duke që ju bo shpejt. Një pjesë të tërë në pushtet, një pjesë të tërë si në pushtet, ose s'kanë qenë pushtet fare, dhe natyrisht që është mirë dikush mi këshyrë këto punë. Në anën tjetër, vetëvendosje nuk është që është partijë e dvarfëve. Ka shumë milionera në levizje vetëvendosje, një pjesë e njerëzve që i kena po studio vetë na, i në biznismena, i deskojmë sa pare, ju kushtojnë teshat e kera që fare i kanë, një pjesë e mire të më vjenë milionera, një pjesë e të po nuk di që i ka dëvarfën në levizje në vetëvendosje. Ka dhe me vilan Marigon. Nuk në gjë asë, po, vilan Marigon, vila, Banesa ka në Marigon, vila, Banesa ka në Marigon, pra po thëmë, kjo është, kjo nuk është, kjo gjuhë me cënë të ndohë qëtëtari Kosovës të trajtohet si një kope e cila se me dhënë të ashtë dëmë e besu në rëfimin bitë varfin e të pasurin. E cili në fatë kecishën politikin e Kosovës nuk e kristën. Ska të varfën politikë të Kosovës. Ka shumë të pasën, ka ma pak të pasën, për të varfën s'ka. Si t'jemë politikë në Kosovë dhe në parti edhe në vetë vendosje tash, mos bëna edhe në gjuhën e zonjes, mos bëjnë gratë Po unë e politikan, që është dvarëfën nuk një, nuk një. Veç sa i pasën e cili ma pak ato në vare zëse di, disa mund të kënë fitu, ti kënë pasunit të ndërshme, më së harujmë. Pra për themi që ka milionerë në levizje vetëvendosje, jënë biznismena, që atë punë e kanë biznismena, duke kanë punë me shkem dhima, për me bo pare. Pra edhe parti tjera, kështu që miro mu hetu, për më së përzi, biron e konfiskimit pasurisë, mbi këtë rëfim, po mbi rëfimin ligjor, po mbi rëfimin ligjor që diçka që nuk o kryu e liqme, pa më varsish nga kush o kryu, nuk o mirë me egzistu, pra shteti